Përshëndetje të dashur miq dhe mirë se ardhët. Përsëri jemi sot së bashku edhe për recitat e tjera. Dhe fillimisht do të pregatisim ëmbëlsirën. Ëmbëlsirën do i mbajmë shumë të lehtë dhe të thjeshta për pregatitje. Dhe kjo që po e pregatis sot nuk do ju merr më shumë se 10 minuta. Thirret magnolia. Është ta pjekja, gjithçka që duhet të bën është që ta pregatisim krimin. Dhe për krimin unë do përdor 1 litër çumësht. Tani të qumështit ështojmë vetëm një të kuqe të vezës. Dhe përzinjen pak. Tani do ështojmë edhe sheqerin. Unë do ështoj 8 lugë gjela sheqer, ka që mendoj se është mjaftueshëm, por ju mund të ështoni sheqerin si pas dëshirës e juaj. 1 lugë gjela më tepër, ose më pak. 3 lugë gjela të pluta me mija. 3 lugë gjela, një shiste, ose gustin, një vanilë shëqer. Përzijem edhe njëherë të fundit dhe vazhdojmë tani mbi zjarë, që ta zijem dhe ta troshim krimin. Në zjarë mesatar, do e zijem kështu krimin dal nga dal, duke e përzijer, her pas hera që mos të nëngjitet, dërisa krimit të fitan trashësin e dëshiruar. Tani që krimi po fillon që të troshet kështu në këtë mënyrë, e ndalim zjarin, por mbajmë këtu edhe pak. Të krimi valin nxehtë, shtojmë vetëm 1 lugë gjelle margarin. Nuk do shtojmë shumë në këtë recetë, nga nxehtësia e krimit, margarina do shkrihet shpejt. Pasi që sigurohemi që është shkrirë margarina brenda të krimi, por mos harroni që zjarin e kemi të ndalur, brenda do shtojmë një pakoshllak krem 45 gram. Nëse nuk mund të gjeni nga kjo, do shtoni 200 ml krem pana për ëmbëlsira. Tani me mikser, vazhdojmë e rrahim kremin për 2 deri në 3 minuta. Kremin e kemi gati. Ojtë ëmbëlsirave do e zbrazim në gota, unë po përdor gota të tila. Dhe për ta pasur më të lehtë për ta zbrazur krimin, do përdor një bokal të tillë. Krimin e pregatitur, do e shtroj te bokali, dhe kështu do e kem shumë më të lehtë për ta zbrazur pastaj në gota. Të cilën gotë, s'pari të shtojmë biskota të bluara, mund të përdor në qëfar do loj biskota që ju keni të shirë. Në fund të pjatës, do shtoj nga 2 lukë gjela në se cilën pjatë. Tani në gotat, vazhdojmë shtojmë nga krimi që pregatitëm. Do shtojmë një nga pak, sa të mund që t'i rëndisim lule shtrydhet. Dhe ju tregova se kjo aparat të ju lehtëson shumë punën. Për të dekoruar këto ëmbëlsira sot, unë do përdor lule shtrydhe. Lule shtrydhet i kam prirë kështu në fleta të holla. Të vazhdoj që t'i rendis të një këtu të gota. Në këtë mënyrë. Renditja është shumë e lejtë dhe thjeshtë. Lule shtrydhet të prera në fileta të holla, vetëm se do i shtypni pak që të ngjiten te gota. Si rendisim të gjitha lule shtrydhet në gota, vazhdojmë përsëri shtojmë edhe nga një tjetër lugë gjelle biskota të bluara në brendi. Dhe tani me krimin e mbetur, vazhdojmë i mbushim gotat deri lart. Në biskotat e bluara, përfundojmë duke i mbuluar përmbi secilën gotë. Të
dekorimin dhe përfundojmë pak fëstek të bluar. Ju mund të shtoni çfarë të doni, sipas dëshirës së juaj. Dhe magnolia, ëmbëlsira në gota, në këto momente, është gati. Gjithçka që duhet është të prisim që të ftohet në frigorifer dhe kemi të gatshme për të servuar.